Më parë shkojmë tek Tanja tani dhe shohim pak edhe parashikimin treditor Tanja, nëse edhe ditët e tjera do të jenë si kjo e sotmja apo? Ne thamë që kjo javë do të jetë disi më e qëndrueshme sesa java që lëm pas, megjithatë gjatë ditës së sotme ne do të kemi prezencë të rreshjeve thuajse në të gjithë territorin shqiptar, sikundër e tham kryesisht në veri dhe në zonën qendrore, ndërsa sonte vonë mbrëmje duke afruar mesnatës kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin. Rritmisht presim rrebeshava të shkurtra në skajet, veri perëndim dhe jug të territorit shqiptar, sonte gjatë natës, por edhe pjesën e parë të ditës së nesërme, ndërsa zona qendrore do të kenë vetëm momente të shkurtra me pika shiu, kjo gjatë së martës. Dita e mërkurë do të ketë sërish prezencë rreshjeve të pakta, sërish vetëm në zonat izoluara kryesisht në jug lindje dhe veri perëndim, ndërsa zona qendrore diçka më pak. E India sjell një stabilizim të përkohshëm të kushteve të motit, sigurisht që do të ketë prezencë të vetëm momenteve të shkurtra me pika shiu do thosha në veri perëndim të territorit shqiptar. Përsa I përket vlerave termike, kemi një rritje graduale të vlerave termike nga dita në ditë, presim që nesër në mëngjes të mos kemi ndonjë ndryshim shumë të madh të vlerave termike. Rreth 2 gradë është vlera minimale përgjithsisht në zonat malore, ndërsa e mërkura dhe ndihmë sjell rritje të vlerave termike të mëngjesit, 3 deri në 5 gradë vlerat më të ulëta në rang territori deri ditën e enjte, sikundër dhe në orët e mesditës, megjithëse nesër presim të kemi rrebeshave afat shkurtra në veri dhe jug të vendit. Termometri maksimal do të ngjitet në 19 gradë Celsius, nuk ndryshon gjatë ditës së mërkurë, e enjtja sjell me rreth 2 gradë rritje, pra ngjitemi në 21 apo edhe mbi 21 gradë Celsius. Ky është informacioni I motit për 3 ditët në vijim. Vlen theksohet fakti se sonte në mbrëmje, pra pas mesnatës dhe në orët e para të mëngjesit, kemi sërish rreshje dëbore në zonat lindore, por kryesisht në jug lindje të vendit, dhe sikundër kemi thënë, dëbora nuk do të jetë prezente vetëm në fundjavën që shkoi apo gjatë natës, por her pas here gjatë muajit mars, pse jo, mundësit janë të larta dhe për muajin prill. Prandaj na ndiqni me informacionin e motit.